Unë sot kom ardhë nga Norvegjia për të mbështetur protestat që janë të bërë këtu në Shqipëri. Dhe dua të them që jam shumë krenare për atë që populli shqiptar janë të bërë. Dhe ju nuk po lejoni që t'ju shtyp shteti, por jeni të rënë eksemplar se si duhet të merrni apet fuqin edhe të mbroni gjeneratat që vinë edhe të dëgjohen dëshirat edhe to që duhet të jenë. Kështu që ne nuk, por ne po përballem për drejtësiave. Kështu që faleminderit, po provoj se jam shumë krenare që ne shqiptarët jemi të bërë këtë dhe i keni lërë eksemplar në krejt Evropën se si që duhet të protestojmë dhe duhet të them se jeni të bërë një eksemplar shumë veçantë. Rama!